Ashtu siç ishte paralajmëruar, autoritetet e Malit të Zi mbyllën e mesnatë kufirin me Shqipërinë duke lejuar vetëm transportin e mallrave, si dhe ata shtetas që gjatë 24 orëve të fundit janë pajisur me certifikatën e analizës së COVID-19-s. Vendimi i autoriteteve malazeze lidhet me numrin e rritje ditët e fundit të infektuarve aktiv me COVID-19 në Shqipëri. Ndërkohë autoritetet shqiptare vazhdojnë të mbajnë të hapur kufirin toksor duke lejuar lëvizjen e lirë të shtetasve pa paraqitur një certifikat të analizës negative të COVID-19-s, kjo në të tre pikalimet kufitare me Malin e Zi, atë të Muriqan Sukobinës, Hani të Hotit Bozhaj dhe në pikalimin kufitar të Vermoshit. Është hera dytë mbrënda këtij viti që Mali i Zi mbyll kufirin toksor me Shqipërinë. Me fillimin e pandemisë, me 13 mars, të dy vendet fqinë mbyllën kufirin e tyre toksor si mas parandaluese për mos përhapjen e COVID-19-s. Por me datën 1 qershor, me paksimin e rasteve të prekurve me COVID në Shqipëri, Mali i Zi rihapi kufirin toksor duke u bërë vendi i parë në rajon që rihap kufirin me Shqipërinë. Kjo rihapje kufirit toksor zgjati vetëm 3 javë për të rimbyllur përsëri sot në mënyrë të njëanshme nga pala malazeze e kufirit. Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme e Shqipërisë bëri të ditur dy ditë më parë se nuk ka një njoftim zyrtar nga njësia operacionale e krizës në Podgorisë se sa do të zgjatë mbyllja kufirit të saj toksor me Shqipërinë. Kjo mbyllje e kufirit ndodh në momentin kur Shqipëria është përgatitur të hapë sezonin turistik veror dhe kur pritej që një numër i konsiderueshëm i pushuesve të arrijë në Shqipëri përmes portit të barit dhe pikalimeve kufitare malazeze. Për zërin e Amerikës, nga pikalimi kufitari Muriqan Sukubinës në kufirin e Shqipërisë me Malin e Zi, Pëllumsulo.